Punojnë si të shoqërisë MSL Benjam Porto operator SHPK janë rikthyer punës. Për jashtim bën vetëm rasti i sekretarit të sindikatës Bledar Konçi. Për mikrofonin e radio televizionit Adrianet, ai tregon zinxhirin që ka kaluar. Konkretisht brenda javës ka marrë 3 vretje, të cilat një pjesë e mirë tyre bien kategorikisht poshtë duke dëshmuar kolegët e mi. Gjithashtu dhe zotin Alhysa, që ka qenë prezent në vretjen e dytë që ka marrë. Vretja e tretë dhe përfundimtare ishte sulmi pastër i qëllimshëm, edhe ky me caktuar një detyrë që e dini që do ta refuzoje pasi s'kishte lidhje fare me detyrat e mia as në kontratë dhe as në rregulloren e brendshme. Por rikthimi në punë i elektrovinçierëve nuk nënkupton se çështja është zgjidhur. Ndaj punonjësve është ushtruar presion dhe trysni për t'i detyruar të rriqen nga kërkesat që kanë parashtruar, fakt që e konfirmon edhe zoti Konçi. Kundrejt gjithë kolegëve të mi, të cilët kemi qenë një trup i bashkuar në kërkesën për të drejtat tona, është ushtruar një terror i papar, me kërcënimin për pushim nga puna, deri dhe sidomos ata që janë më në nevojë dhe më të ndjeshëm te kjo te pjesa ekonomike, të cilët janë e kanë jetike vendin e punës. Deri ky hap është ndërmarr për t'i intimiduar dhe për t'i friksuar. Bledar Konçi fajson inspektoriatin e punës, i cili nuk ka ndërmarrë asnjë hap për zgjidhjen e situatës. Nuk e di pse inspektorati i punës nuk ka bërë detyrën e tij, gjë e cila është e paligjshme të importohen vinxhirë sidomos kur është në grevë. Mënyra e vetme për të fituar të drejtën e rikthimit në punë, pohon punojësi i pushuar, mbetet gjykata administrative. Nuk pranoj në mënyrë absolute rikthimin tim në punë. Unë do t'i drejtohem metodave ligjore në mbështetjen e sindikatës, sepse do ta çoj deri në fund të drejtën time. Mosbatimi i ligjit nga ana e inspektoriatit të punës e ka thelluar më tej problematikën. Sekretari i sindikatës nuk është rimarrë në punë nga shoqëria e MS, megjithëse kishte lidhur një kontratë definitive me këtë të fundit, por ai shpreh bindjen se do ta fitojë të drejtën e mohuar. Kjo çështje do të kalojë në duart e drejtësisë, e cila do të vendosë lidhur me fatin e punojësit të MS-s, njerësh edhe sekretarit të sindikatës Bledar Konçi.